Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Portokalli. Në emër të të gjithë stafit të Portokallis, dua t'ju falenderoj për kontributin tuaj simbolik, por shumë humanitar, për fëmijën 2 vjeçar, Fridisin, i cili kishte nevojë për ne, duke luftuar me smundjen e tij. Faleminderit shumë. Ju urojmë shërim të shpejtë. Në fakt, ka qenë një javë shumë stresuese. Po, politikë, denoncime, greva, kundër denoncime, më thënë, shumë e loshme. E loshme, është. Në fakt, në Bibël thuaj se e para ishte fjala, po këtu po thuaj naqë shumë fjalë, sa që është për t'ja fitur këngës, parole. Ashtu është, fjalë, po nga fjale nuk vjen dhe aqë e keqa. Po është bërë në Shqipëri, sa njërësit po thonë, o, ku je, mo diktatur, ku je? Po, unë kam letrën e një gjyshi që ja çon fëmijëve të tij. E mora se më pëlqeu shumë, e thash ta lexoj për të gjithë. Okay. Është shumë interesante. E shkurtër, mos u mërzisni. Të dashur fëmijët e mi, e di që nuk kam qenë një gjyshi mirë për ju, më keni ndjekur gjithë jetën në përburgje, internime, e belara pa fund, se kam qenë antikomunist dhe kam besuar e luftuar për vlerat e vërteta të demokracisë. Por deri në atë kohë, shpresoja se kur të ndryshonte sistemi, do të merrim mbrapsht të gjitha kalvaret dhe vuajtjet dhe do të shpërbleshim me lirinë tuaj. Ëndrat tona do të bëheshin realitet. Por nuk që e thën. Po t'ja bëjmë hall gjyshi tani. S'ka problem, ka kaluar kjo kohë. Lexoj. Po vazhdoj unë. E di që ma keni bërë hall, thotë edhe gjyshi. Ma keni bërë hall të shkuarun, po nuk besoj se do ma bëni hall këtë të tashmen. Se fundit keni të drejtë të më kërkoni llogari e të më thoni. Në internime bënim një copë punë, tani s'po handot asnjë çap buk. Më vret kaq shumë ndërgjegja kur shikoj se tani u katandi sa keq e më keq e më keq se ç'kam qen. Por është komplet faji im. Të gjithë e hëngrën sapunin për djath. Dhe tani nuk kemi më as djath e as sapun, po ju them një sekret. Mos mendoni kur se ka ndryshuar sistemi. Ata ishin, ata janë. Më pëlqen se ka lëdhë disa porosi. Duaj një kryeministrin, policin e lagjes dhe Amerikën, thot. 2. Dijeni se ai që shan më shumë komunizmin është komunisti më i madh. Dhe të gjitha qeveritë demokratike nga komunistët drejtohen. 3. Mos u bëni kur të parët se do ta hani. Po dhe nëse jeni të fundit, prapë se prapë për ta ngrënë, keni për ta ngrënë. Më pëlqej ka kë. Po, ja, ka të dyja. Lexoj edhe këto të fundit. Kur ju thon të vidhni, vidhni në fillim për ata që ju urdhrojnë. Dhe po të proj, kapni edhe në një gjë për vete. Kur ju qëlloj në njërën faqe, këteni faqen tjetër. Po mos haroni se shqiptarët kanë 4 faqe. Ju përqafoj me dhimbje. Ju përqafoj me dhimbje, gjyshi juaj prap. Ja, prandaj, kod nuk thonë që gjyshit, fjallën dëgjoj, jo, të tjetë.